Kina ka vendosur të heqë vizat për qytetarët e Francës, Gjermanisë, Italisë, Holandës, Spanjës dhe Malajzisë në përpjekje për të nxitur turizmin në vend. Nga data 1 dhjetor deri në 30 nëntor të vitit të ardhshëm, shtetasit e këtyre 6 vendeve që hyjnë në territorin kinez për arsye biznesi, turizmi, për të vizituar miq dhe të afërmit apo dhe për qëllime tranziti, dhe që qëndrojnë aty jo më shumë se 15 ditë, nuk do të kenë nevojë për vizë. Gjatë muajve të fundit, ekonomia e dytë më e madhe e botës ka ndërmarrë një sërhapash, përfshirë rikthimin e fluturimeve ndërkombëtare për të rigjallëruar sektorin e turizmit. Pas 3 vitesh masa është rrepta ndaj COVID-19, në të cilat u mbyllën kufijt me botën e jashtme. Qeveria kineze gjithashtu po përpiqet të ndryshojë imazhin e saj në botë, pas përplasjeve me shumë vende perëndimore mbi çështje të ndryshme, si Covidi, të drejtat e njeriu, Tajvani dhe tregtia. Sipas një vëzhgimi më të fundit nga qendra e kërkimit Pew, 67% e të intervistuarve nga 24 vende të botës kanë këndvështrime as pak të favorshme për Kinën. Më shumë se gjysma e tyre thanë se Kina ndërhynte në çështjet e vendeve të tjera dhe nuk merrte në konsiderat interesin e të tjerëve.